fakt është di se unë ti e di këto 2 minutësh edhe mia s'kan fund. Edhe don kam pasur. Ke përgatit prap diçka për neva Fatmir? Patjetër, sepse besoj që është për gjithë, po një person shumë i veçantë. Por mund ka pas ditë linjën, dje. Okej. Okay. Besoj që është i veçantë edhe për banuar këtu, kështu që ju se dini, po ja u tregoj unë. E mora laps e letër. Disa vargje për mi shkru. Du me fol për një zonjë që ju ka hynë zemër ju edhe mu. E qetë si qetësia e natës. E palëkundur si kur mali, po e preke aty ku zduhet vaj me det halli. Në zemër fort me ka hynë, pasha djelin e pasha hanën, e du se ka zemër të madhe, e shpesh herë më kujton nanën. Djetit linjën e ke pas, marë që s'na ke qëras, edhe pse pak vonë, edhe 100, oj Antigon! Urime! Edhe 100! Faleminderit! Urime ditjen gjerë Antigona! Faleminderit, faleminderit! Nuk ju kam qaroz vërtet, por kam pas njerë me qaroz vetën. Unë e tash i kombo do vjetë, kështu që e festoj ditë lindja një javë, kam kohë gjatë javës mi ju qaroz. Urime Antigona. Edhe i qip. Falim derit. Këthejemi prapë të ju banor, dhe ndikush tjetër me shtu nëj komend, si ka galu këtë javë, ajde Lolla. Mi mbrama djeve, mi mbrama shqiptara në mbambotës këndodheni. Kjo javë, si gjithë javët e tjera, por ndryshon diçka që sonte si që shikoni mungon adhurimi, po. Ledjani. Shpresoj që babi Ledjani tjetë Kledjan. Ledjani tjetë më mirë. Edhe adhurimi ti i uroj me gjithë shpirt të shërohet sa më shpejt. Edhe të rifjet. I urojmë edhe ne adhurimet një shërem të shpejt. Kalojmë të banor tjerë. Kërshdojmë? Hajtë po fillojmë prej Egzonit, e kemi të parin si gjithmonë aty t'ullon. Egzon? Si gjithmonë djetë kushe i pori. Si e kemi Zavëncbabën? Zavëncbabën, si Zavëncbaba mu, gjithmonë mirë. Gjithmonë mirë, a? Edhe pse kjo jo për mu nuk u konë e mirë, ka po asullë me të vazhdushme pi opozitas, po prapë se prapë. Si është gjendja tash? Për hirë të flamurit kombëtare dhe për hirë të figurës Bocës Adem Jashori, komandantit legjendor, sonë të mprajmë këmë vendos me bë paqe, se panër për asysh lojës, këta janë shqiptarët e mirë dhe i dushëm. Bravo. Kiqa? Mirë bra Mardis, njerë, një bërë shumë e mirë si gjithmonë. Faleminderit Kiqa. Kjo javë mirë ka kaluar, çdo javë për mua ka kalon mirë, Ardis. Edhe po kaloj keqë, unë prapë mirë. E qetë. Ke qenë e qetë këto deta? Pavarësisht jam përjashtuar nga puna, po mirë prapë. Se je përjashtu ka puna, Kiqa? Se di. Nuk e dena? Po s'ka strove, përjashtu. Okej, kaloj? Klevisi, s'on folë. Apo të lakë? Nuk nga tregove, si kanë kalu ditë mira, po, nga tregove ke qenë aktiv, po. Veçanërisht me trion, trio, me në krye... Me trion? Trio është treshe. Aha. Kush është ajo? Jo, aji. Kush është ajo treshe, po flasë? Është Fatmiri, Gjesi dhe Lora. Mas Fatmiri, pasaj erdi Gjensila, erdi me atë vrullë. Ty dhe vetëm ty, po? Do më qisi jashtë, pastaj pa dashje, pa pritur... Lola që ka imunitet, jo që është finaliste. Te pëndi është i sulmuara? Unë? Po? Jo fare, mu pikërish dje u qudita pëse nuk kapi koka, se besoj kam bërtit pak edhe nuk ku bërtas nuk kap koka. E ke pas në shkatrimi së të tërë. Do të që është përbaluar me sukses, me ndimi im. Oke, mirë. Kurse pasaj to gazmohet, qase gazmohet shakat, to i kam natyrsh me lindin vetë, qaset që qeshim gjithë. Pasaj nëse kemi... Kishe edhe një pik loti më brëmë, po nese. Një pik loti? Një pik loti. Po. Kotë, po, flasim... Për çka jo pik loti? Po djetë për çka, dhe për kë.
Është për Vlorën, a? Që nga data 7, po arrija akoma data 8, po. Oke, okay, qoftë për Vlorën? Rieri Çendërin, Çendërin e po. Po sa pa sa bë më jardis, se kanë ditë. Jo, t'ia shpjegoj pak, me pak fjalë shkurt si çfarë mësu grej